kuptojnë pas pak. Mirë mëngjes, Vajdrin. Mirë mëngjes, Bonqe, për ju atë në studio dhe për të qëtë atë që po në të gjojnë. Jam në qandër në kryesore të mjekësisë familjare në Pej, këtu ku një kusisht ndodhemi edhe muajnë të torë, muajnë në rol, dhe në këtë muaj si gjithjet është fushota dhe është muaj kunder kancerit të gjirit. Në kuadrë të qandër shkryesore të mjekësisë familjare, ekziston edhe laboratori në kuadrë të cilit po ashtu është edhe aparati mamografik, mirë po këtu kryhet mamografia, por mungon specialisti apo radiologu. Afër meje është doktoresh Arjeta Musliqi, specialiste e mjekësisë familjare, një kusisht është edhe kryeshefe e qandës të kryesore të mjekësisë familjare, ku ka mordur këtu që ti marrë disa informacionit se pëse nuk ka radiolog, që sa nuk ka radiolog, pëse pëndodhë këtë problem, a është hapë ndë njerë konkursi për këtë punë, a kanë apliku që farmasa ka mordë kjo qandër për me e regullu këtë problem, nëse me lejoni të ju prezentoj doktoreshën afër meje, doktoreshë faleminderit që pranuar në këtë. Vajdrin, ta përshëndesim edhe ne, mirë mëngjes, doktoresh, dhe faleminderit që jesë bashku sot me neve dhe me gjithë shikusit e emisionit mëngjeset. Faleminderit, mersia ishte një këtë. Sigurisht është një prej muajve ndoshta më të frekuentuar dhe nga pacientët në qytetin e Pejës, është muaj i ndërgjegjësimit të kancerit të gjirit dhe ma mërmendja që gratë, veçanërisht në këtë muaj, i kushtojnë ma shumë rëndësi kësaj pjese, shëndetit të tyre. A e shini edhe ju kushto? Gjatë timu i kemi shumë aktivitete si qendër dhe si mjek jemi të angazhuar në fushatën e ndërgjegjësimit punë kancerit të gjirit. Gati çdo ditë mjekët edhe infermierit tona janë në teren dhe janë duke promovu një jetë të shëndetshme edhe për identifikimin e shenjave të erë të kancerit të gjirit. Vetëm gjatë sa jave kemi pas tri angazhime që vetë shtunë dhe vikend jenë angazhuar në shumë qatë në shumë dëvenecve për të biseduar me gratë lidhur me qeshke. Sa i përket numrit të pacientve, na kemi pacientë regjistruar që janë kancer të gjirit, ekziston të qata e pacientëve me kancer të gjirit, të djelen i kemi aktivizu kultor të anë dhe i kanë qu në Prishtin për ka qeni angazhimi tërë për këtë lidhur me këtë fushat. Mirë po, problemi që nga balafaqohem i kohët të fundit është për mamografi, pasi se 2 vite në nuk kemi radiolog që të t'i lexon për mamografi. Vitin e kaluar kemi pas për bashkut. Të lutem, vetëm t'i drejtohem pak edhe Vajdrinit. Vajdrin, ju patë të treguar paka shumë për këtë çështje apo jo? Po, ne kemi biseduar edhe më herët edhe ne jemi në faktikisht në vazhdimësi në kontakt me komunën, drejtorinë e shëndetësisë edhe në qandrën në të cilën ndodhemi. Dëshirojmë me potencu që edhe më herët ka pasur përpjekje me atë sa kemi kuptuar për të siguruar kanë hapur konkurse këtë qandër për këtë mund të na tregojë më mirë edhe doktoresha se çfarë hapave janë marrë për këtë punë për ta pasur për sërit kjo që andër një radiolog ose një radiologe. Doktores, cilat janë ato fapat të cilat i keni marë dheri me tani, atë fapë konkursa ka apliku dikush, nëse jo atërë cilat fapat tjerë, ne kemi dëgjuar që ju keni angazhuar dhe student ose keni angazhuar edhe staf për të dëgjuar në specializim, që ka është bu për me posë më shumë një radiolog që andra juaj. Gjatë vitit ka luar, edhe shqibjet, Ministria Shëndetësis ka hapë konkurs për specialist që do të financohen nga Drejtorati për Shëndetësi, edhe vitin e kaluar një specialist është lajmëruar mirë, pa i nuk e ka nështu kontratën për shkak se ka shkuar në Gjermani, ndërta si vjetë, ja ka një specializantja, specializimi nga radiologia, e cila pasi të aprilë është obliguar që të vjenë edhe të punonë në që ka më thonë. Vitin e kaluar e kemi pas një bashkëpunim me AFK, në cila i ka si dolacion ka qenë lezimi mamografive nga ona radiologik, mi posidjet nuk e kemi këtë bashkëpunim. Komuna e PES ka qenë në zyre dhe prokurimit është plani për projektin në cilin është angazhuar blerja shërbimeve, se këtë blerja shërbimeve për lezimin e mamografis dhe ultrazonit, edhe shpesoj që kjo të kaloj sa ma shpejt në një që të kemi një bashkëpunim gjatë vitit për lecimin e mamografive dhe vërje në ultrazonit.
shkojnë radiolog konkursi gjithmonë është i autobi, por nuk ka drek nuk ka radiolog që do të ditë të kur do të dhe që për më të. Pra, bon që kjo është realiteti për momentin në komunën e PES, për kundër përpjekjeve, më thonë kuadrot vetëm po paksohën nëse mund të më këto. Nëse nuk keni edhe ju diçka nga studio, do ju kishim përshëndetur për të liruar rrugën edhe kolegëve nga qytetet e tjera. Sigurisht ju lirojmë dhe ne juve, veçanërisht doktoreshën e cila sot e pret një ditë e gjatë në punën e saj. Falenderojmë shumë edhe doktoreshën.